Mirë mbrëma, Ana Mari. Më thuaj, nëse ke arritur të sigurosh informacione se çfarë është diskutuar në takimin e sonëtëm në mes të Lajçak e Vučić. Çfarë është diskutuar, ndoshta do të mësohemi pak më vonë, sepse deri tani çka dim është se takimi ka përfunduar midis presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialog Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Sipas paralajmërimit nga prezidenca nuk do të ketë adresim për media dhe tani po mbetet vetëm të presim komunikat për media pas takimit. Ajo çka është paralajmëruar dhe sipas raportimeve është se tema e diskutimit do të jetë situata në Kosovë dhe veçanërisht situata në veri të Kosovës, veçanërisht pas suspendimit të komandantit rajonal të policisë, pasi ka refuzuar të zbatojë qortimet për targat. Gjithashtu ky takim Lajçak Vučić vjen para vendimit të liderëve serb nga Kosova, a do të largohen nga institucionet e Kosovës apo jo, dhe sipas paralajmërimeve ata do të kenë një takim nesër për të vendosur. Gjithashtu, ky takim Lajçak Vučić vjen pas procesit të Berlinit i cili ka ndodhur dje dhe ku kemi dëgjuar që tani plani franko-gjerman për marrëdhënie Kosovë-Serbi është edhe zyrtarisht në tavolinën e negociatave dhe tani përfaqësues evropian kanë bërë thirrje palëve që të përgjigjen në këtë lidhur me këtë plan. Duhet të them se presidenti Vučić në një deklaratë dje ka thënë se ai është i shqetësuar çka ka dëgjuar nga përfaqësues evropian lidhur me këtë plan dhe ka paralajmëruar se në ditët në vijim do t'i adresohet qytetarëve për të treguar, siç tha ai, për presionet dhe vendimet të vështira. Do të thotë deri në këtë moment nuk dihet për çka kanë biseduar saksisht, nuk dihen detajet, mirë po presim çka do të thot komunikat për media nga prezidenca, mirë po të gjithë po presim që situata aktuale ka qenë në fakt në fokus dhe gjithashtu lidhur me situatën e fundit në veri të Kosovës, mund të them në Beograd po ndodhen takim pas takime. Faleminderit Ana Mari.